Kemi ndjekur në fakt tre mesazhe shumë interesante, dy gazetare shumë të njohura, Aulona Musta Zefina Hasani dhe një mesazh nga një studente cilën unë e kam pasur pak ditë më përpara në një lidhje direkte ku e kam pyetur se si po shkonte procesi mësimor. Në fakt tani me mua në një lidhje direkte do të jetë drejtoria e gjimnazit Sandër Prosi në Tiranë, zonja Luli Basha. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si e njërë, një pyetje kështu, për ju dhe familjen tua e fillimisht? Mirë, të temi, duke logaritur që jemi në kushte të vështira në Thojza, sepse në shtëpi nuk na mungojnë kushte, absolutely. Por fakti që jemi të detyruar të rinë brënda është stresuse. Por gjithsesi ne punojmë. Po. Në arsimi jam e bindur që dhe të tjerët, po arsimi punon jashtë zakonisht dhe mua më kalon dita nga ora 9 të paktën deri në ora në orët e vona të mbasdites duke punuar me kolegët apo me nxënësit. Më tregoni pak zonja Luli, si është një ditë juaj tani që jeni vetëm online, vetëm në internet? Si fillon? Fillon në orën 8, kam dëgjuar ju merrni mungesa, mësuesit në rast se nxënësit nuk ju përgjigjen në rrjetet sociale sepse nuk është pushim, është thjesht situata e tillë. Por ata duhet të jenë aty për t'ju përgjigjur mësuesve dhe për të marrë detyrat. Në fakt organizimi punës është bërë shumë i mirë nga ne. Janë krijuar grupe, çdo mësues kujdestar ka grupin e vetë WhatsApp-it me klasën kujdestari. Është një grup WhatsApp-i me gjithë mësuesët i cili administrohet nga drejtori, për shembull në shkollën tonë në Ajun. Është organizuar puna në mënyrë specifike që nëpërmjet një grafiku të mirë përcaktuar, në mënyrë që materialet e punuara nga mësuesit mos t'ju çojnë nxënësve në të njëjtën kohë dhe t'i rëndojnë. Fillon rreth orës 8:30-9 komunikimi me nxënësit. Është vendosur një orar i cili ndiqet rigorozisht si nga mësuesët dhe nga nxënësit. E kuptoj. Kuptohet, nxënësit pjesa dërmuese, mund po them rreth 90% e nxënësve të shkollës tonë janë në kontakt me mësuesët kujdestar dhe një pjesë e madhe dhe prindërve të tyre. Keni hasur vështirësi? Në mënyrë komunikimi. Keni hasur vështirësi? Në mënyrë komunikimi është shumë e rëndësishme pasi shpërndahen materiale në kohë reale. E kuptoj. Dhe kërkohen detyra nga nxënësit, të cilët ju kthehen mësuesve të kryera prej tyre, po në kohë reale. E kuptoj. Sa bashkëpunues kanë qenë prindrit me ju, sepse data një hallk shumë e rëndësishme, do thoja. Goxha bashkëpunues. Pasi të them të drejtën, pavarësisht se ne kemi nxënësit e rritur, janë nxënës të shkollës mesme, Sandër Prosi është shkolla mesme, gimnaz, një pjesë e madhe e prindërve na kontaktojnë për ta falëruar apo për të kërkuar ndihmë për fëmijën e tyre. Lëndët që kanë më shumë nevoj nxënësit dhe që pasin vështirësi, shkencoret apo shoqëroret? Do njërë mendoj shkencoret sepse ato kanë pak më shumë nevoj për mësues, në tësa këto shoqëroret edhe i ledzojnë histori, geografi, letërsi, janë më subjektive, do thea, unë pak të në nisem ku kam qënë unë gjimnaziste. Atëre, të them të drejtën, lëndët shkencore, edhe kur bëhet mësimi në shkollë, janë më me vështirësi, se sa lëndët shoqërore. Por, e kemi gjetur mënyrën e trajtimit të këtyre lëndëve, paka shumë në mënyrë të thjeshtuar. Mësuesët përgatisin material kryesisht me video të thjeshta, ku ju shpjegojnë nxënësve si kur t'jenë në klasë, materialin të cilin e kanë paraqitur në një në qoftë në kompjuter apo në letër, dhe sqarojnë çdo hap të punës së pasqyruar në ato materiale. Sqarojnë me zë, videot janë të thjeshta, shumë të shkurtra mund të themi, materiali është konciz, por i thjeshtuar, dhe realisht kemi marrë impakt shumë të mirë nga nxënësit. Pra, detyrat që u janë dhënë atyre, thehen, kemi fusët, të zhvilluara nga një pjesë e mirë
Le të themi, po në atë përqindje që detyrat zhvillohen mirë edhe kur mësimi zhvillohet në klasë. E njëta gjë është praktikisht. Po mirë, se do të funksionoj tani, marrin nota? Funksionon tani si një ditë normale mësimi, edhe pse jeni online? Nota, deri tashti, nota deri tashti nuk kemi vanë, kuptohet, më shumë jemi munduar që t'i tërheqim nxënësit drejt kësaj mënyre të mësimit në distancë. Që ata të mësohen, të mos ju duket sikur kush e di se çfarë po bëjnë, edhe sa e rëndë dhe sa e vështirë është kjo, por vlerësimi me nota ne presim edhe një udhëzim nga Ministria e Arsimit nëse do vazhdoj kjo gjendje. Pra nxënësit të jenë të mbyllur edhe ne të mbyllur në shtëpi, në mënyrë që të dimë edhe mënyrën, apo të kemi një mënyrë sa më efikase të vlerësimit të tyre. Zonja Luli, në këndvështrimin tuaj, kush e ka më të vështirë, maturantët, ata të cilët këtë vit do të shkollë, do me thënë e kanë vitin e fundit në shkollë, apo edhe nxënësit e tjerë? Maturantët kanë vështirësi. Edhe unë mendoj se vështirësia më e madhe e maturantëve është fakti që ne kishim filluar që në muajin shkurt konsultimet e rregullta sipas grafikëve të përcaktuar nga shkolla me ta në të gjitha lëndët të cilët ata i kanë provim, si në provimet e detyruara dhe në provimet me zgjedhje. Ato konsultime janë shumë të rëndësishme për nxënësin dhe faktikisht këtë gjë po mundohen mësuesët e maturave të punojnë me nxënësit në materialet që u dërgojnë. Përveç kësaj, në TV Shkolla, Radio Televizioni Shqiptar, ka emisione të cilat i japin leksione, dhe për maturantët është ora 1-3, një orar, fash orar i veçantë, bulon vetëm maturantët. Maturë. Ju kanë ndihmuar kjo juve, ua ka bërë pak më të lehtë fakti që shumë mësime shpjegohen edhe nëpërmjet televizionit. Pra televizioni dhe interneti janë në këtë moment që po flasim aty me njëri tjetrin. Mendojnë që e ka bërë më të lehtë punën për ju mësuesit? Po, pa tjetër që e ka bërë më të lehtë, sepse në televizion ata shohin mësues të si të shpjegojnë në dras. Si në shkollë, kurse materiale që uqojmë ne janë materiale të punuara në kushte shtëpie dhe pavarësisht se spjegimi i mësuesit të tyre ndoshta është më afër asaj që ata janë mësuar. Janë mësuar. E kuptoj. Megjithatë, po flisja pak me një mësuese dje dhe po më thoshte që është punë dy fish më e vështirë se sa ajo e të qenurit në klasë. Natyrisht. Kjo periudhë është goxha e ngarkuar për ne. Në qovë se punën me nxënësit ne kemi zhvilluar nga ora 8 deri në ora 1 në ditët normale, tashti ne fillojmë punën nga ora 8:29, pra presim që dhe nxënësit të zgjohen, se tashti duke qenë në shtëpi do shta flenë më shumë, nga ora 9 na shkon deri në 6, 7 dhe 8 të darkës punën me ta. Mësuesit duhet përgatiten ndryshe, jo thjesht me një ditar, por me një material të cilin ata mundohen që ta spjegojnë, ta bëjnë më konciz, ta bëjnë më të përmbledhur, që të japi vetëm një urit më të rëndësishme nxënësve. Zonja Luli, faleminderit shumë për këtë lidhje, edhe uroj që deri në fund të kësaj situate gjërat të shkojnë mirë edhe ju të ktheheni në punë edhe nxënësit të kthehen bankat të shkollës, sepse është një fund shumë i rëndësishëm, është institucion shumë i rëndësishëm shkolla. Mua më ka marrë malli për bankat e shkollës, sidomos për gjimnazin. Jo për matematikën, dyshin. Edhe neve na ka marrë malli të kthehemi në punë. Faleminderit.